Yeniden bir eve brunch mu veya mı bilir misin bu burada ya? Ya yani ne yaptı? Evet ben. Bu baş yuma niye tatlı ya? Bir şey o şuma da o numara mı yeter? Kulaklara gitmiş. Gitmiş mi bu ya? Başı görme de tu brunda. Mesela bir cevap diğerli ne nadir et o şpan tutuyorum. Kurdu şkoyim lart. Se na tani që keni një perëndim të bukur të diellit aty që e shikojnë. Kato, në dhe fëmi për dalja. Nga të shkojnë dalja. Përshëndetje. Sireni. Kjo është të temi për sajo. Mirëser, po Sireni. Kjo është Mario? Unë jam Mario. Po sa të bukur që të gjetëm. Unë jam Jori. Mirëser gjetëm. Si kam. Ja, si një përkondër se në njëri tjetëri. Majo, nga kanë thëmë prej Amerike që shkoni, shikoni, këtë vëndë të është i majku rushëm. Erdhëm? Shikoni, s'ka në bujë për komendë farë, se fletë vetë. A të të thosha, ne erdhëm dhe u manidëm nga bukuria që kishe ta ne jashtë të pamë, ishte një mërëri, ka më një gjithëm i edhe këtë bërënda. Do nga drejtosh? Pa tjetër. Hajde, për tjetër. Si ka në të patriotë të rrëna? Patriotë të tu i ke shumë njërë atë rrëna. Si, këtë nga është amerikanë shqiptarë. Ja, ta afrëm dhe kamerë marë që ta këtë amerikanë. Shqiptarë të amerikës ka nërë jo më shumë se një dy, po më shumë. Edhe e një shumë të rrëna. Përte, kjo është të tini marjo apo jo? Kjo është të tini, po është është restoranti, si për tina barën. Sa gjë e duka ke borë? Këllim dhe e qonë. E më nëmë që të tini, e së të tini dhe të bimë, të atësime si bretë, si më përnë. Qiko, turismi është një karakteristikë i gjithë të bëndëve, po dhe të në atë karakteristikën, diku që bënë mirë, diku që bënë më parë. Absolutisht. Natyra ishte më një kushmanë. Në shumë dhe në duhet që e ndrojnë me paske të atyru. Në kemi të gjatë virgjë, në kemi të gjatë virgjë, në kemi të gjatë në shumë pak përsore në të cëmë të këtë zonë të. Hajde, më se e. Tu është pa një 360 grad. Atyra, këtu më në shofesh gjdo gjatë që përfshim në lejë. Ti më të shofësh, plajën e vajin që është pje praktitare, vajin e tale, ti më të shofësh, që është të gëmë, që është kryterë dhe atërinë, i dhe të shumë të bëjë dhe trinë me deti, shumë pak e zonë. Vesh kneta, pastaj është kënja ura mërgjanit, pastaj është shëngjimi, pasta e është rëra hedhur. Tu është një mrekulli. Këtu me një skafti mund të sërkisht një shëtisësht të gjitha po për jashtim. I keni skafti uve të mund të gjithë shëtisni apo njëzit mund të gjithë? Për momentin nga pësku defek, po pa tjetë që e shërbime dhe me skafe dhe me gjithë. Kjo është viti parë që unë e kam hapë. Vërtet? Kjo është viti parë që unë ma shumë ashtë si testim. Kam marrë feedbacket e shumë turistat të ujë. Unë nuk e di që arra këtu për të testuar Mario, por një orion, po këj vënd të betan, këj vënd që nga i mrekullushëm. Ku që dashuron natyren? Në vëson nuk ka vend një po që nuk ka filluar nga Brezit, Amerika, Argentina, Kanadaja, Rusia, Gjermania, Ungaria, që të thamone, në gjithë Europa, gjithë Balkonë. Vinë këtu. Kanë ardhë pa përjashtim, Turqia ka ardhë. Vërtet. Që ne shkojmë gjithë Turqi, Turqët kanë ardhë këtu. Që të thëmoni, po shiko, janë si zona këshu, si të pak prejtura, të pak konsumuara. Janë zonat e virgjëve dhe shumë pak e njofin këtë zonë. Janë manik, jashtë zagonishëm. Kush ka ardhë këtu, aq ma tje për këtu kurinti, me... A ulemi për një sekund, vetëm një sekund, na e shpjegosh? Ti kap një moment pa përshtatëshëm se është arsumë, po është të përmet shumë i bukur, po vjen për ndimi i djelit, dhe të shakë këtë të vëndë, dhe aty ku bashkojt qeni me vetetit, dhe është në pamit ma të buka që ka këj pesaj në të rrërë. Marion, e kishe quajtur Paradise? Atëra, unë kam kënë 18 vjeqë që kam quajt Paradise, Paradise, përse e këmë qëtë Paradise.
pare për ta qëtë emrin. Ishte parajsë. Thjesht ka marrë të tërësibër dhe lasi që mjetë të veni, natyra, zhurma ma modhe që janë këtu e më zonqë. Dhe këndu të vetje si parajsë. Thjesht ishe e qa. E të lindë të dëshira që një ditë ndërtojë të qka me këtë vëndë? Kjo është një sakrificë familjes teme që është kryu që në vitet të mundi që në botë në mele të mbarë. Falë familjes teme që në sakrifiku maksimum në që të investimi. Pastaj nga viti 2013 që u bo një apje, ishim pa eksperiencë, kam qenë shumë i vogi, si shtasht të këtë vjeqë. Ti prap duke shumë i ri dhe për një djallë të ri, prap i ri edhe një djallë i ri, të më të drejtor, një turizm ka shtë bukur të në një vënd ka shtë bukur të Shqipërisë, për mua është një sukses shumë i madhë. A bitëm të vëndë si ka të shumë marë, të në të dhe të pastruar Begdetin dhe unë daluam këtu për të freskuar pak. Edhe këtu ambient ishte duke ndërtuar beton, pishina nuk ishte rrëmuj, parë nuk ishte, më thënë... Ka qenë si gjungë, si gjungë, si gjungë, po, duke të shkatruar, edhe... Ishte qdo qarë në të ju, qdo qarë, qdo qarë. Është një mrekulli, Mario, dhe e di si, ne mund të flasim tani gjithë natën e gjithë ditën, po ata që na ndjekin duhet të vinë patjetër dhe ta shikojnë. Dhe kur të vinë ta shikojnë do ta kuptoni dhe këto fjalët tona nuk e përshkruan mjaftueshëm të bukurinë e natyrës. Ju them një sekret. Patjetër. Vogël që sepse bota vlerëson, ne rinia don zhurmë, bota më beson, do të ketë natyrë që të iket jashtë, të dalë jashtë zhurmës dhe të relaksohet truri. Nga qëtë gjurma të qëtë vite, 365 vite që ka gjurma nga qëtë dhene dhe botës. Dhe po marrë një shemull që më tha një Gjerman, unë i durët në kryu e herë tu që është kjo dhene dhe nga ka vitë të. E dhe unë i vura. Nga ka vitë të vetë. Po ti po shko të herë të Gjermani dhe unë i vura. Edhe kjo që jeton të tu, na ke manit djallë, na ke manit, është një mrekulli. Ja mundu që të... për fut të afroj natyre me njeri unë të kemë. Dhe ja ke arritur që uime dhe besoj në sukseset të më të ishme do të kesh. Pa tjetër. Dhe unë me thamë vërtetën, do të edhe për të rritem, do të pi për sëri dhe do të rekomandoj shumë, po i them të gjithë që e janë i shikoni këtë bukurit natyres. Dhe e di qarë viziton që bënë në lagun, por mbyllim me qershin në tort, me hotelin e Paradise Laguna Bay. Pra nda ejani dhe shikojni dhe prekeni me dorë dhe shikojni me sy këtë bukuri. Me Mario... besoni vitin tjetër do keni shumë ma surpriza, veri të bëhet shumë ma i bukur. Pa. Do krye shumë gjana ma të bukre për turizmin dhe për familje që ka nevoj për fëmijët një relaksu. Ashtë gjitha e ambient për fëmijët që ka nevoj me bëhet një shëtitje me biciklet, me shëtit janë të gjitha këtu. Janë të gjitha këtu. Gjërat e mira bëhen nga lëndalë, Mario. Absolutisht, po. Vi natyrshëm se gjë. Po, unë falenderoj shumë që na pritë. Faleminderit për këtë mrekulli që bëni. Jam shumë mirënjohës për respektin. Ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi. Ju falë gjithë patriotë amerikanë. Gjithë lezhanëve që ke atë në Michigan, do t'i përshëndesim tani dhe përshëndetje nga Lezhë, përshëndetje nga Laguna, përshëndetje nga këtë vend i bukur. Parajsë, ashtu si që ka quajtur dhe Mario, do të shikohemi në eksperiencat e tjera këtu në Shqipëri. Po muna me taru pja saj dite, po me menën e kom veshtet e të notën.